Në them gjithmonë, puthja jo në parë është një puthje, kjo shprej e dëgjuar, nuk është se kam bërë unë, një puthje për të futur në kutie dhe për t'ja treguar një përve dhe mbejisave. Vërtet, po. Sa shprej e bukur. Ishte një puthje që une edhe sot e ndje njësoj. Ishte shumë e bukur. Nuk... Ka fjalë për të shpjeguar. Po madhe sa ta shpjeguaj se ç'a ndodhi, po them më mirë ta kemi vetëm ne dy në stafin. Jo, ajo është tërësisht e juaja. Jo, jo, momenti, po tani u bë pish madh dhe është më mirë mos ta them. Por pastaj mbaroi parti, unë duhet ikisha, duhet të shkoja prapë në stërvit. Sepse ishte viti i parë që unë kisha shkuar në ekipar dhe patjetër që duhet para gjithësh. Po unë e kam shumë katër dhe në katër parë zbritëm kë shkalla dhe unë ndam. Unë me një shpejtësim rëmendës, mbaj mend që e kam puth dhe një herë. Dhe pasaj vetëm, maj mënd vetëm kur asë nuk maj mënd edhe si jam gjvesh së tërviti që kam vesh uniformën dhe më thënë nga unë e kam shpinë diku ke 21 vjetore dhe deri në qytetin e Zonës dhe më thënë nuk e kujtoj fare rrugën se si kam shku. E bukur. E bukur. Ndërsa me Manjolun që ndodhi mbas atij çasti? Unë e mbaj mend shumë mirë, ka qenë ditë e premte kjo ditë dhe unë gjerë të honën që e pash prapë në vilin. Nuk e di, kam pasur mendje vetëm të Nevili normalisht. Pastaj ndodhën gjërat kështu. Ne u takonim para ditë, gjithë ditën rinim bashkë, ishim me një bank, ishim miq. Nevili akoma vazhdon të jetë miku im më i mirë. Mbas ditë prapë rinim bashkë sepse jo bënim detyrat, jo Nevili sillte ndonjë libër ose ndonjë fletore që harronte rastësisht te çanta ime. Ka pretekse që unë duhet shkoja gjatë, qoja diçka, që si ta shihim. Bile shumicët edhe të nejtë, rrinim bashkë në penxere, unë kam shpinë katë parë, diku te medreseja. Pas ka pasur shumë letësira për ju, banka e njëjtë, dritarja e shpisë në katë parë. Jo, është një rasti korespondon të unë, palati e shpistim është për balë stacionit Unazës, dhe shpia kësajt mund tjetë 50 metra, po stacionë u nazë. Të gjitha këtu. Si të bëra këtu, si të logaritura.